Mund ka rabe më dërru shumë aktivitete dhe ekspozita, dhe sinqerisht e ju gëzohet me artistëve, artistëve që kanë guxim. Dhe shpesh më kujtu shprehja Don Terezës. Shikoje ëndrrën dhe bën realitet. Dhe Eduard Locaj, atë ëndrrën thot e ka si që rëmena në artistët, në thonë që veri të laje për atë lajës, për du të e pyve për artin. Dhe Eduardi e këtë, me asë sa din që ka kulturë për artin, Eduard Nocaj, kemi bëjë biset konfidenciale, duke kënë dhe Itali, atë i ka artista dhe mjeshta dhe ka shkollat të nërishme, dhe të plëtsimi i mantelit të një një forcim i koracës artistike duke u përformuar në Itali e veprave të artit, do ishte shumë bukur dhe për 4-5 vjet ato kalojnë shpejt, se Eduardi me disa nga punë, jo me gjitha, është edhe sot është piktor, është i maturuar, por në rastin e përformimit të akademik të Eduardin e do të shikojnë Eduardin e profesionist. Se ka të bojnë ajo, se më thonë, si një arkitekt që du t'i shkët qenë gjithë nërtesat, du t'i ndanë edhe duhur, se do arti bërët në nërtëndari. Mu për qenë jeta modeste edhe më kujtonë Martini Denit, Eduard Ndozaj, e mënyra se nisi me modesti jetën në demokraci. Duke shku në gjatën e zhvillu, ku gjysa shqiptarve e di shqip pak italishtën, ne e dim italinë e humanizmit, që i hapi dyrë, që jo dha bukë shqiptarve, jo dha punë, edhe atje e nisim e punë të thjeshtë, dhe sëtë kemi Eduardin një përfaqësues ndërkëtarist në Itali. Pa fjalë. Këto piktura te emocionojnë, sepse çdo pikturë, çdo grafik, ka shpirtin e artistit, ka ndjenjen, emocionin e artistit. E jo vetëm të artistit, edhe të familjes, edhe të farefisit, edhe të krahinës dhe të tërës, nga është Eduardi, edhe të performimit, që nga Tirana, Italia, po gjitha këto zhvillime që ka Eduardi, atëherë pëjam fjallët e mija dhe e këtë ditë të këzushme, unë e quin e galerin e dytë apo të tretë dhe lejsh, pas e galerisë parë të Ardian Moshit, Ardian Moshit, se të tikim e këtë një fjallë, të pash për matët, tash kemi edhe galerin e zëtë një Eduard Nocaj. Unë ju falenderoj gjithëve që kemi orë familjes Eduardit, ju urej suksese, dhe Eduardit sukseset me teshme dhe të armën dhe të shesin të vepra që të kenë qytetarë shqiptarë dhe të hujtë kenë vepra që vendosin në ambjendet ndryshme ku kanë aktivitet edhe në familje. Zëti Eduardit vesh me japri zoti marë në pushën e pikturës.